Bereqete, po nalu bre pak. Jo valla nuk po nalna hiç, qysh bi me menu ti ashtu për mu? O më fal bre Bereqete, o edhe ti me kon n'vend tem, njejt kishe menu. Une, kurrën e kurrës s'kisha menu ashtu për ty. Qysh bi me m'akuzu për rrena mu? Unë të kisha besu ty në maksimum të ditë edhe çfarë historie e kam. Po më fal bre Bereqete. A, a pajtohem? Hajt, se prom jena knaq. Për hatër të promshit po ta foli, se përndryshe kurrë s'ta kisha fol. Faleminderit. E, më të vet edhe diçka. A i ke bo najherë najkujt keq? Po me pas bo najkujna keq une, ma mirë i kisha punët. Po, unë jam e pafajshme ti m'ke po, se t'isha kon e keqe, kisha mrri si ato tjerat. Më fal, se nashta po të lëndoj me pyetje. Ja, hajt, mos ta nin, po kësi e Trëndelinë, masi jena veç unë e ti, se moti kom desht me t'vet diçka, po diqysh nuk e ke shumë mundësine, masi që tash, edhe në qysh tash edhe ma herët veç unë e ti edhe po t'veti. Allahila, të shkon nerva qajo qefserja. Jo, jo, ajo vetë është e ngutshme, se shumë qikë e mirë është. Po, valla, fort qikë e mirë është. Pa te, a nuk e ke pa çfarë këpileshe është a? Sytë e fort që gurin ta shpon me ata sy. E, çka i bjen kjo? A i bjen mirë a? Mirë nuk i bjen, po ngëm ça po të thotë qikjo Bereqetja. Ruju pej sajna. Edhe çu Trëndelinë ma shpejt se me bo mu vonu edhe qësi here s'kim pse shkojmë mo. Çu, çu, ec. Mos ja merr senet, hajde. Kur u ktheva o prej gurbeti Vashën time doja ta takoj Më tha nona o djalo i shkretë Ajo nuse tjetër kun po shkon Oh, aeroplan, oh, aeroplan, me shumë vija. O, bjerma burrin ti te shpia. Dal me gëzim ta pres shumë. Me dy dur ta përqafoj, o, zot. Of. Oj, Shefic, a je mërzit, naj çka? A, Shefic, ka dal, oj, Shefic, ka dal, mos u mërzit, oj, Shefic. Oj, Shefic, nal, nal, oh, çfarë ylli, Shefic, Tepër bukur, oj dritë, oj rreze dielli, oj bukuri, oj funk. Funk. Më fal, Shefic, se ku... Oj, Shefic, unë e teproj ka herë me dashni e foli fjalë pa lidhje, më fal, Shefic. S'ka lidhje shumë bukura janë edhe mu më pëlqejnë. A po, Shefic, a tepër bukur po dukesh. Sa mirë që kjo këmishë, oj, Shefic, Tepër bukur, a tepër, tepër bukur, Shefic. E, çka ka që pëser, a ka diçka që po të munon, a po do me kallzu diçka? Jo, jo, Shefic, unë veç dola kështu, a po din për qef, tash të kqyri Sheficën, a ka nevojë për naj sen, a po din se, dyqysh, Shefic ti je tepër e mirë. Bash jom nalë e kom menu, njerëz Shefic, Nuk din mi vlerësu senet e mira. A i ke pa Shefic, a i ke vrejt, kjo është e përgjithshme Shefic, ti ja bën dikujna 100 të mira, ai nuk i sheh. Veç nisesh mi ja bo një të keqe që e merr Shefic, edhe a din që është ma e keqja Shefic, që ka njerëz si ti Shefic që bojnë tepër mirë, a po din munohen shumë mas njerëzve, ju bojnë tonë kohën veç sene të mira, edhe prap njerëz ta kthejnë keq, bojnë sene mas shpine, edhe ta kthejnë. Tepër keq Sheficë, ama diqysh Sheficë ti je tepër e mirë, mu më pëlqen Sheficë që ty nuk ta nin qysh ta kthejnë tjerët, ti prap ki me kon e mirë edhe ki me bo tonën Sheficë. E kështu zemër, a është dikush tu ma punu mu mas shpine, a çka po do me thonë? Se po më duket sikur je ka do me dalë dikun. E, ja, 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 Sheficë, kurgjë nuk po thom unë se tani Sheficë e keni marrë pak një zakon, po thoni jo Qefseri, anej jo knej, ju po bon llafe, jo anej knej, po ma mon qirin e qësi sene Sheficë, e nuk kom qef unë me fol Sheficë, ti e din ma mirë se unë Sheficë, a pe din qysh jam unë, ti më njeh Sheficë, a pe din, se ngam, e, she, e, fol Sheficë. Ti me Sheficën je tu folë. Shprehu, zemër, shprehu, se po shihet që është ka të munon diçka. Po jo, be, Sheficë, veç kështu në përgjithësi, a pe din Ola, me menu ti je tepër e mirë, Sheficë, e diqysh, unë nuk i kuptoj njerëz, Sheficë, që mledhen, a pe din me ta bo ty, mas shpine, Sheficë, edhe mledhen nëpër shpia, Sheficë, se diqysh, Sheficë, ti m'njeh, mu hiq nuk më interesojnë punët e hallkut, a pe din. Për shembull, shumë kot Sheficë është me më interesu mu, pse Bereqetja u shku me bujt te Trëndelina, po, Sheficë, nuk ka logjikë hiq, pse ka me më interesu mu, Sheficë, tek e fundit Sheficë, secili e ka jetën e vet, a pe din, Sheficë, diqysh, na jena me jetu Veç pak, veç pak, veç pak. Kush te kush u shku me bujt, se s'mora vesh edhe njëherë? Qa? Kush, Sheficë? Kush u shku te kush me bujt? Unë e thash diçka Shefica. Po Qefser, ti the u shku me bujt, Po, kush te po, kush? Po, ma qite normal se krejt pasna harru që u shku Bereqetja me bujt te Trëndelina, krejt kum harru Që? Shefi. Po. E, çka kanë pas ato mu bo bashkë, po nashta veç e kanë pas rrugën për zemër, mos u bo tash xheloze ti, pse ato dyja jenë bo bashkë? Nuk po bona xheloze Shefic, po po më vjen keq pi teje. Po Shefice, unë që sa punoj me Trëndelinën, kur as në kafe s'm ka thirrë, gjithë unë e thirrsha Shefic, dhe më dike me pagu Shefic. Po, e kur nuk më ka thirrë ato, pse e ka thirrë, se ajo pe shtin për ty Shefic, edhe po dojnë me bo naj sen Shefic, me ta lon punën, me qel ato sallon bashkë, a qa po di unë, ndoshta edhe kam bo plan me të vjedh Shefic, me t'i marrë paret, qa po di unë Shefic, me ta marrë kerrin, me ta shit Shefic, qa po di unë, sot qas punina vëlla Shefic. Jo, be, se nashta veç jenë lidhë bashkë, bre, Qefser se kanjëherë ti po më duket sikur pi ekzagjeron senet. Nalo, zemër se s'po merr menja që Trëndelina ka qaq tru me menu e me S'ka bo... Trëndelina Shefic, po ka ajo tjetra Shefic, se ajo pe shtin. Po de Shefic, po ti a nuk i ke vrejt Shefic, ajo po sillet qështu si viktime sa në vene, a e nisha ditë vjerën e sojna Shefic, a Shefic, jo vëlla Shefic, unë menoj që ndryshe është këtu puna Shefic, po nejse ti e din Shefic. Po, ve zemër, unë ato e kom marrë në punë, Shkak i fjalëve tua, se ti the, po më duket si gjynah, e tash ti po m'i ndron edhe ti fjalët. Qe, Shefic, se edhe unë jam si ti Shefic. E mira e tjerëve, e zeza e të vetës Shefic, a pe sheh. Qështu na po ngulëm Shefic, ta po mirë, tani hallku aty neve mas shpine po na gjujnë shigjeta Shefic. Nejse Shefic, unë po shkoj se një myshterike diçka thirri me lanë termin, po s'u nike mirë, thash hajt se të thirri ma vonë, e po shkoj me thirr Shefic, ama unë për ty erdha Shefic, ti meno qysh dush, ama Valla Shefic, unë s'kisha mujt, diqysh se na po hojna bukë prej teje Shefic, a pe Në rregull, në rregull, në rregull, në rregull. Në rregull, Qefser, vazhdo. Vazhdo. Shefic. Po, zemër, vazhdo, në rregull jam me ty. Tepër e bukur je. A të puth, e ja, s'po të puthi se ta prishi grimin, Shefic. Hajt, Shefic. Tepër bukur, Shefic. Faleminderit. Kështu me këqyrë shumë të lojkë duket, po... Ko gjë ja rrukë. Ja rruka një herë, si i kësen kësajna. Uj, Bereqete, une e kum po edhe te qesa, apo dhe, une, une e kum... Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Loçka, a muj dolta, kini flejt mroma, kini pushua, se niva që kishit bo një farë party girls, a diçka O, qështu. jo, kena pas kësi party me done, o jena knaqë ose deri në sabah kena nejt. Veç diqysh ma shumë kena kujt se sa që kena kesh se ku, ku çfarë historish kesh kjo, sa se ta frikës, që shpi kanë që ka din që shqepën ata që s'kan me hongër e me pi, që si farë ngjarjesh kesh kjo, kur gjot mija që është nësoj, nëse të mijat janë pak ma të rëndësishme kështu, Shefic veç diqysh jena knaq. Po, Bile Shefic, a din që na valla. konë të nejt bre, që na konë të nejt, a din veç kur ka ardhë një macet e kom brok shkelëm që është të më hala, dhe veç kur ma ka bu kjo, mi thonë se kjo është e junja, po tani e dita që është e shtëpi se kanë thonë, a din njerin e mirë mocat e hetojnë, ta në kohën më sillë keq të të kont. Po, E kështu muhabet, valla. Arajsana, ju ra me boa, me nejt dhe i Po, vona. ka pak edhe muhabet, i kom qitë kafe. Po, na ka qitë me hongër e me pi, gjithçka Shefic se kisha pos nevojën e shumë, me hongër e me pi se ti e din që unë do desh nuk kom hongër që s'di sa bukë. Kjo më ka qitë gjithçka me hongër e jena knaq, edhe oj Shefic, çfarë kreveti të mirë të butë, se unë jam mësu gjithë me flejt, si krevet të fort dros. Njëherë oj Shefic, u çu natën, tha, oj Trëndelin. Po, e qa kena fol mirë për ty tënë kohën, bile na thishëm Shefica a din qysh po na rrin gati, e na ka shti n'punë, e na ka dhonë po. mundësi, e na knaqë. Gjithçka ka fol për ty oj Shefic, po. sa shumë të don, I ke nimu krejt. E, po, edhe Shefic bre diqysh kisha pos shumë nevojë me dalë atë, me shku te Trëndelina se ti e din çfarë jete kom edhe qysh kom ik. Oj, Bereqete, mos kaj bre, se qe, tash na ki neve. E, ku e more vesh Shefic ti që unë jam shku te Trëndelina? Ona? O, po, nime. Zemër, jo, nuk e dini, po prej sot dhe tutje mos harroni që Shefica i ka, ka dy par sy edhe dy par vesh. Një par i maj për veti e një par gjithmonë jenë mas juve. Ha. Kur mos thoni bonam diçka edhe s'e murr vesh Shefica. E, e, Shefic, e, A ka ndodhë naj sen a? Jo, moj zemër, tamon puna, që ka pas me ndodhë, pse a ka mujtë me ndodhë naj sen a? Jo, sa mi ki Shefic, Do, sa mi ki tuk, pse që ka pas me ndodhë? Jo, veç veta juve, se nashta edhe mu ndodhë naj sen, që po di? Ja, Ja, Trëndelin, kallzoj që kurgjo. O, jo, Shefic, kurgjo. Veç, kena nejt, kurgjo s'kena bo, na, veç. E, pse s'na thirrshe edhe mua Qefserën moj zemër, ishim bo bashkë krejt. Po na nuk dashtëm me të thirrë ty se thamë ti po punon ma shumë je lodhë, edhe Qefseri po punon, na kem pak ma të pushushme, po diqysh edhe kja bre nuk kish ven ngosht. Unë e flejsha knena ke kom një shtike ngoj, ka njerë u dashke mu çu me t'ja qitë kom tani, nuk ka pos ven. Po, valla Shefic, a, une kom ju thirrë juve Qashtu kena me flejt Shefic një ditë. Ani zemër. Kismet edhe na vina edhe krejt kena me flejt bashk, masi edhe na ma të lodhne edhe unë edhe Qefseri, ju jeni ma të pushushme, apo vazhdoni me punë? E, çka me punu? Se kam janë. Ani Shefic, u bo, që une i... Kam ja nis. Vjen në punë dhe thot kam ja nis. Paramendo me majt çiftin e sajna këtë. Oj, qes! Oj, qes! Oj, qes, o, qka? A na ka hi more naj miza, qka u bo more në këtë salon, qa po vjen more një zhurmë. Nejse. Qes. Duhet mi thonë Sheficës, mi marrë do spreja, diçka mi hek këto miza, krejt insekte u mush salloni. Oj, qes, e, qa ki bre? Kurgjë s'kam. A dona me pas diçka? O jo, e, qes. E, e, pse s'po më fol? Urdhno, nuk kam çka me fol me ty, hiç kurgjë s'kam. E ti pse s'po fol me Bereqeten, diqysh shumë keni sene t'përbashkëta, i keni vujtjet e njejta, a pe din muni me nejt natën bashkë, deri në mëngjes keni për çka me fol, unë s'kam për çka me fol. Oj qes, a të ka met hatri që s'të kom thirrë ty, a? Kujna i ka met hatri mua? Jo, Lushk, po nuk e ki atë privilegj me t'ardhë une. Po une nuk shkoj gjithkon. Me ftesa mu m'vinë, po nuk shkoj. Nuk shkoj, duhesh me konë. Ku me di çka duhesh me konë për me t'ardhë une. Oj, qes, po, oj, ajo shumë gjynah, edhe, edhe une, thash, veç të thirri, se shumë kajke. Oj qes bre, po mos u bë që s'po m'nin se qëto je. 250 minus 150. 100. 200. Jo, valla, sa 200. Shefit, po vi po t'i marr do pare me shku me bli sprej për miza. Oj qes! Ku, ku? Diqysh, ani për miza. Nejse. Pa qa ki oj qefser, qa po ik, po qa më intereson që ki me dol me at djolin ka uratit. Nuk më interesojnë punë të hallkut, kum kallzu. Që? A je moj ti normal? A po të vjen moj marre me i shti në telefon të huj këto? Qa ki më qa po më gjet fjala, je mirë, mos ki temperaturë. Ik boju, hajt provo, hajt provo, hajt bash, pret veç pak, provo. Ja, qika mirë, ty të ka ra mësysh dikush. Qa ki më qa po më gjuesh, mu njerit pafajshëm, të kom kallzu që nas bubrrecin sa shkeli me kom ti më gjuesh mu. Bash qështu, hajt provo, apo munësh me m'shti me kajt, se Trendelinën, je që e ke bo për vete, e ke manipulu, Je tu dashtë edhe Sheficën që s'lane kurrë njetë. Mu nuk munësh, po hajt provo bash, po du me ditë apo munësh. Hajt. Ku për njeri pa shpirt, të në të histori, të në të dhimt edhe mos me tani. Ja, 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 ty të ka ra dikush mësysh. Pasha zotit du më qu, me marrë do krip edhe me ta sill. Ja po shkoj në kupatil e pe marrë do ujë e po t'i loj sytë. Jo, provo moj me mu, hajt, o ne, unë ti di ketë ftyra ty. Edhe Që qa ke qitë Allah hile mos i qit mo qëtu me dita se shumë palidhe po veshësh edhe po lyhesh s'po muj duroj lukthin je tu ma turbullu. Po s'ka me fistan tjetër, ti be ma një fistan ty be dhëne me qef e kisha ndrru, se edhe ashtu jam bo baja diqysh po m'vizlon ditë e natë qëto vesh. Badihava e ki, bereqete, nuk i ha unë këto fure, nuk i ha. Zot pe pa shpirt. Valloj qore, s'kam pa shkoj mi shkru kësoj qike. Se vesh fistanin? Pse qef po kam unë me vesh këtë fistan? Që? Se si shtek. S'le në knaq. Përshëndetje. Përshëndetje, hajde urdhno. Mirë, faleminderit. Jo, urdhno ne? Deshta me të pyet diçka. Qëto flokë, thash, shater me bo. A thu sa më bohen? Po, a ulem njëherë edhe i kqyrim se mvaret edhe prej volumit edhe prej gjatësisë, sa ne më bojmë po. një çmim. Hajde, urdhno. Kom m'u martu qët verë. E thash një një muj ditë para dasme t'i boj. Ma ka gjetë halla një djalë. I kish senet në vi. Sa dukatin janë tu ma nxjerrë. Vjerrën s'e kisha. Vjerrën e kish nxonë plloça. Kunat, kunat, jo. Bingo. Mashallah, sa mirë Trëndelin. A të shë? Shumë. A i kqyre Trëndelin? Po. A t'ja rritum çmimin se kjo jashtë po martojka. T'ja rritum çmimin. Oj, Shefic, që na, bre. Me kom po foli, da. Kqyre. A i kontrollove? Se po më duket vetja se jam hologram. E dashur, flokët i kontrollum, çmimi 220 euro. Sa? Qysh se nashta ty duket që nuk ki shumë flok, po kimen e ki super trash. Besa edhe kogja trash e ki edhe kështu, edhe për mos me dëmtu flokun tënd, hidrogjenin duhet me marrë me përqindje sa ma të ulët që edhe gradualisht me hapë ngjyrën, përndryshe mujna me t'i dëmtu. Për qata edhe çmimi është kaq i naltë, se dhe punojna me ngjyra profesionale. Mhm. Po bre, po në katër vende veta, krejt thanë ka 100 euro. Edhe unë e Junita tu fol. A ju po doni me ma ngul mund që me ma? S'pja vlejka. Ka dalë sa mërë se jo, dush me jo. kqyr pak... Ditën e mirë. Nashta jena gut pak. A të thash, bre, oj Shefic, edhe ti, 200 e... Hiq mu qafe ti! Ik, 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 ik! Që? Këqyra, u shku atje një herë rënë, tashti erdh këtu në fund, a? Qa ky ven me i kështu i gjenozeve? Krevet, o këqyre çfarë jastoku i vëgël, po në këto bën vesh ta moj. Oj, bereqite, ka pështraju pak, se ty beje ludh, e meriton pak relaks. Që, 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 o, çfarë kreveti i mirë, drita për funi, drita për mi. Mëri, me bo me m'u rrëzu që kjo, mos po ma nxa frymen, ha? Ja me çfarë, garant është kësi veni, ishe e live që kur desin që i qesin durt këtë. Edhe kishe menujnë që po shkujnë në xhenet. Po çfarë mëri? Oj, luçka, ke shumë bet, uhun, TikTok, uhun, Snapchat, uhun, krevet. Oh, bereqete ta ka dhonë Zoti me pushue në këtë farë krevetit shehelive. Pak si jam i fort, po jetë për me drita, i mirë, knaqë, vetë je, Pse ja, shije jetën, oh, merr frymë thellë, qetësohu, ajo është riga so këto, o zot. Qitë. Moj, a tha Shefica që e ka një fenerim sot? E pse moj nuk e ka shkru ajo? Oh, Begi më ka shkru. Oh, koncentrohu. E kam një surprizë për ty. E di që ndoshta s'e ke prit, s'e kom prit as unë, më ra ndër mend me të shkrujt pas shumë kohësh. E kuptova se të kam dashur. Qysh në bankat shkollore, por nuk kisha guxim ta pranoja. Kam mendu që kështu do të mbetet, po kur ma Ktheve zemrën, nuk kam mundur me besu që do ta kthesh këtë mesazh. Më beso që s'ka qenë vendim i lehtë, por pa e zgjatë më shumë, unë kam vendosur me u feju. Qofshim të lumtur të dy përgjithmonë. Faleminderit dhe mos harro që të dua shumë. O po! Po, Begi, po! Unë pranoj! Unë pranoj me gjithë zemër, pranoj! Po, zemër! Aj, qes! Më ka propozu Begi, qes! Qefser! Qefser! Përqëtu! Qka shefic? A kini harru myshteri mrena, qka? Dikush është mrena? Jo, shefic, unë nuk di kush që shefic, veç nëse këto budallica, se budallica oj shefic. O, ishalla se keni bo, që ato që jem tu menu. Se... Kokna fo krejtu. Keni pushua, keni flejta. A je moj normal? Pa qure. Çka je moj tu lyp ato ti? Qa keni moj veç rosh me flejt pak që aty se isha pas lidh. O zot jam kënaq. Për një moment veç kërë me një pa princi në vend të mashta. Oj, oj bereqete. O kthjellë nuk është shtrat aj me flejt. Solarium është, oj. Krevet, mori veç i kafçukut qa keni? O që se kam një men do kafçuk më ta vonë krejes njerë, nështë ta kthjellësh. E pa dalë të i shefic lese e pa dalë. Fshatares ka një. Ajo është... Hajde se veç edhe ty mongo. Stop! Pe lo punën! Po bëj hajgare, valla! Qysh mi pe len punën? Pse Trëndelin pe le punën? Se... Pse? Po martona, oj shefic! Qysh? Po bën hajgare, shefic, hajgare, po bën. Jo, për një me kam, kam marrë propozim. Prej kujt, moj, prej kujt? Prej Begzatit, oj shefic, Begu! Ju përshëndet Trëndelina. Oj Trëndeli po ka dalë mos u ngut. A thu me janë a thirë në dorsëm si që tash këve të fundit mu kërkush s'po më thirë, a dhe më vete martum djolin, mu s'më thirrën, qashtu edhe ata të Ramushi. Bereqetja kërkun hiq. Ka për t'i fshi, se po të vjen era njerës. Krevet kallçukut, tha. Ty me të ndorsëm. E! Qysh po ma ka një noti, se e mire mo dhe 2 metra.